Se po më tregonin, se po bënim çfarë, po më tregonin që kishte dalë bufi dhe kishte thënë, e kishte pranuar që është bufi. Ky është hapi i parë. Ky është hapi i parë. Mirëpo, tregoni që kishte thënë që bufi është një gjë shumë e mençur, që në shekuj është vlerësuar për mençurinë e vet, edhe që e kanë mbajtur si simbol. Po patjetër, bufi, ai i kënetës vërtet, meriton respekt. Po jo kur bufi të vjen në Tiranë me bë politikë. Për në kënetën e Karavastasë, jemi gati të gjithë ta mbështesim bufin e kënetës në Tiranë, të shkojnë në Karavasta edhe të merret atje. Po jo, po jo, jo buf kënete i vesh me kostum, i vesh me kostum edhe me kravat, që na tregon ne se si do bëhet Shqipëria madhështore me Kujtim Gjuzin. E merr gjëra fjala Kujtim Gjuzit, ai merr të keqen. Se është më seriozi nga të gjithë në atë koalicion. Boll t'i shohësh musteqet. Të paktën i ka i palë musteqe madhështore, se këta tjerët.